Kryeministri Rama ka reaguar ndaj kryeministrit grek, i cili nuk e ftoi në darkën informale të liderëve të Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian në Athinë. Në reagimin e tij, Rama tha se rajoni ka nevojë që Greqia të përfshihet më shumë në rrugën tonë të përbashkët. Rama gjithashtu pati përgjigje dhe për ftesën që i është bërë presidentit Begaj për të shënuar pranishëm tek ai summit. Agjencia e mbikëqyrjes policore kallëzon në prokurinë e Tiranës skandalin me sistemin Teams. Kallëzimi i AMP vjen pak ditë pasi ambasada e SBA-s ngriti shqetësimin për rritjen e të dhënave, i ngarkuari me punë i ambasadës amerikane në Tiranë, Martin McDowell. Në një takim me ministren e Brendshëm Toland Balla, shpreu shqetësimin e SBA-s lidhur me shkeljen në sistemin Teams në policinë e shtetit, duke kërkuar hetim të shpejtë të plot. Një automjet luksoz është përfshirë në një aksident në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme në liçenin artificial të Tiranës. Mjeti tip BMW X6 ka qenë duke lëvizur me shpejtësi të lartë dhe ka përfunduar në digën e liçenit. Ende nuk dihen rrethanat e qarta se si ka ndodhur ngjarja, por në TV ka mësuar se drejtuesi ka braktisur mjetin dhe më pas është larguar nga vendi i ngjarjes. Ai ka marrë me vete të targat e makinës luksoze dhe vetëm pas disa orësh policia ka arritur ta identifikojë dhe bëhet fjalë për Eldi Alushin, 26 vjeç, nga qyteti Bregdetari Durrësit. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë sot në Athinë se mendon se nuk do të ketë ndryshim në qëndrimin e Ukrainës për respektimin e integritetit territorial të Serbisë për Kosovën. Pas takimit me presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky, Vučić tha se kishte një bisedë të sinqertë dhe të drejtë me Zelenskin, i cili ishte i interesuar se çfarë mendojnë njerëzit në Serbi për luftën në Ukrainë dhe sanksionet kundër Rusisë dhe pse mendojnë kështu. Ishkri diplomati serb Zoran Milivojević teksa ka komentuar vizitën e kryeministrit Kosovës Albin Kurti në Greqi dhe mundësinë që Athina të lëvizë drejt njohjes së pavarësisë Kosovës, ka thënë se rregull në diplomaci është që kur të mos thuash kur. Duke mbledhur liderët europian dhe rional në Athinë, një darkë formale të organizuar nga kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis, ku morën pjesë edhe Aleksandar Vučić dhe Albin Kurti, Greqia dëshiron të pozicionohet si një nga faktorët e rëndësishëm kur bëhet fjalë për situatën në Ballkanin Perëndimor, veçanërisht në normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, teksojnë analistët.